Ekspertët e sigurisë rrugore në policinë e shtetit ende nuk e kanë të qartë nëse aksidenti i një dite më parë është shkaktuar nga një gjendje shëndetësore shoferit Agron Gjafa apo ka qenë një defekt teknik i mjetit. Për të saktësuar këtë situatë, prokuroria ka marrë në dorë kartelat mjekësore për të parë gjendjen e drejtuesit të mjetit në transportin urban. Me prangën në duar ai ka treguar para policisë se një moment e kishte humbur përqendrimin për shkak të një debulese. Duke mos deklaruar shumë detaje, ai e shprehur se e ka marrë vetëm pasi mjetit i urban përplasi automjetin Audi, por që më pas ishte shumë vonë për ta parandaluar. Sipas shkeljeve të gjetura deri më tani, ekspertët rëndisin faktin se mjeti urban, sapo ka kaluar semaforin tek piramida, nuk ka mbajtur kursin e saj, e cila është dedikuar për transportin publik, por ka qëndruar në atë ku lëvizin automjetet. Sipas gjetjes së dytë duket ende e paqartë pse urbani nuk ka frenuar në momentin që po i afroi stacionit ku do të merrte qytetarët. Përveç analizimit të kartelave mjekësore, po pritet edhe një përgjigje të ekspertimit teknik të mjetit urban. Gjatë shqyres paraprake ka rezultuar se mjeti urban kishte kontrol teknik të rregull deri në muajin shtator. Tashmë ndaj shoferi 63 vjeçar të linjës Unazës së kryeqytetit rendon akuza e shkeljes së rregullat të qarkullimit rrugor. Fatmirësisht nga aksidenti pas zakont ku la të lënduar 9 persona dhe përfshin 10 mjete nuk shkaktoi viktima, por panik tek udhëtarët e linjës.